Parku arkeologjik i Antigones nga viti në vit po një njëri tjetë të numit të turistve që zgjedin të avizitojnë. Ky vion të mbetet një ndërësitit arkeologjik më të preferuar nga turist vendas dhe të huaj. Si pas drejtuesi të këti parku shkëllqim guqe, qyteti i Gjirokastrës ka shumë pika turistike të cilat janë atrakcione për turistët dhe vizitu e shmëria është duke uritur shdo dit. Sot ne kemi realizuar numurin e turistëve, dëmë thënë për vitin 2023. Muajt në vazhdim janë shtes numuri i vizitorve, që do të thot ka një rritje mbi 20, 25% në këtë moment po flasëm. Kështu që muaj shtator dhe 8 këtu zakonisht ka një levizje të gjerë për arsye edhe të motit, kështu që zdo levizje e shtuar është dhe levizje në rritjen e nivelit ekonomisë. Gjatë kësaj periude në këtë park vionë edhe pastrimi monumenteve nga bimësia turizmi dhe ekonomia janë të lidhura me njëra tjetër, pra prandaj destinacionet kulturore dhe historike kërkojnë atë mirëmbajtjen e përhershme siç po bëjmë ne tani, që do të thotë kemi filluar që nga kalaja e Palokastrës, vazhdojmë tani me portat dhe këto muret rrethuese. Në parkun e Antigones gjenden shumë atraksione për të vizituar, si që janë kolonat, shëtitoria, muzaiku e shumë objekte me vlerë.